Si igla në afton këndin të kuzhinës në rubrikën drek pakullare, rubrike për jafshme është do të premte në News 24, në Vila 24. Ju përshëndesim së bashku me zonjën e kuzhinës, zonjën tonë, zonja Vjollca. Pa titër, mirë gjesë. Je pa për parë se sot. Po, pa për parë se sot. Dhe ne kuptojmë vetë vetiu, kur ti nuk gatuan një ditë në javë. Se, po. Një ditë në javë e bëjmë pushim, sepse sot kemi ftuar dy personazhe shumë interesante. Janë të dy profesorë të nderuar në fusha të shkencave eksakte, janë deputet të Kuvendit të Shqipërisë. Do të prezantoj zonjën e parë që kemi ftuar sot në këtë të premte. Ajo është deputetja e Partisë Socialiste për Shkodrën, zonja Mimoza Fizi, por për ju që nuk njihni zonjën Afizi në një tjetër aspekt, në atë për cilën ajo ka investuar gjatë gjithë jetës së saj, unë po ju lexoj diçka nga CV-ja e zonjës Afizi. Ajo është fizikante në kuptimin e plot të fjalës, e diplomuar në degën e fizikës speciale në vitin 1985, shoqëruar me medalje art një vit më pas, e që nga ajo kohë për zonjën Mimoza Fizi do të niste një rrugtim i pandalshëm shkencor. Ajo është një nga gratë më aktive në jetën shoqërore, por njëkohësisht një nga gratë e cila përsa kohë ka qenë edhe zëvendës ministre arsimit, është dalluar për seriozitet, këmbgulje në realizimin e detyrave dhe objektivave të ndërmarra në këtë dikaster të arsimit. Ka qenë sekretare e përgjithshme në Presidencën e Republikës së Shqipërisë për 2 vjet, drejtore e Qendrës së Astrofizikës, për shumë vite anëtare e Këshillit të Akreditimit të Arsimit të Lartë dhe në shumë konferenca të ndryshme, gjithmonë të lidhura me arsimin. Përgjithse e Departamentit të Fizikës në Universitetin e Tiranës, sot ju e njihni më shumë deputete e Partisë Socialiste për qarkun e Shkodrës, tashmë më mbetet ta ftoj të vinë drek pakollare dhe t'i hap derën për të ardhur dhe për t'i thonë mirëmëngjes. Zonja Fizi, mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Pas CV-s që unë lexova për ju, një le të themi karrierë e ngarkuar profesionale, megjithatë përkushtimi për familjen ka qenë një tjetër aspekt. Si kanë qenë le të themi këto eksperjenca për ju gjatë kësaj kohe? Jetë gjatë e ngjeshur, po familja ka pas një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm dhe them që jeta profesionale dhe familja janë dy komponente të cilat për mendimin tim janë shumë të vështira të mbijetojnë pa njëra tjetrën. Një pjesë e jetës familjare është edhe gatimi, kështu që unë erdha me shumë dëshirë t'ju vizitoja kuzhinën tuaj. Ne nuk e dimë se keni ju marrëdhëniet me gatimin, me kuzhinën, megjithatë sot do të provojmë një ëmbëlsirë, zbulojmë pas pak vetëm sapo të ftojmë edhe një tjetër personazh që vjen edhe nga fusha në të cilën ju keni studiuar apo jeni të prafërt në ato studime që keni bërë gjatë jetës dhe keni ndoshta të përbashkëta dhe për këtë arsye ju kemi ftuar së bashku në këndin e kuzhinës. Ju tashmë të dashur miq e njihni të gjithë zotin Besnik Bare, që është deputet i Kuvendit të Shqipërisë, por nuk e njihni që ai është ndoshta nuk e njihni që është profesor doktor në fushën e kimisë, i ftuar për mosimdhënie dhe kërkim shkencor në Universitetin Politeknik të Barcelonës në Spanjë dhe Universitetin Rio Grande në Brazil. Ka qenë shef i katedrës së kimisë analitike në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, ka mbi 50 tituj, artikuj në revista shkencore të huaja si në Japoni, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britani, Gjermani e të tjerë. Tematika në fakt e studimeve të fundit ka qenë edhe lidhur me ndotjet kimike në tokë, ujë dhe organizmat e gjalla. Ka studiuar deri në ndotjet në Antarktidë, në bashkëpunim edhe me studiues brazilian, ku ka shkruar dhe mjaft artikuj. Nga jeta politike, veçojmë angazhimin e tij si nën kryetar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në zgjedhjet lokale të vitit 1996, ka qenë kryetar i Partisë Socialiste për Tiranën pas vitit 2005 deri në shtator 2011 dhe nga 2009 në vazhdim është deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Se ftoj të vinë drek pakollare zotin Besnik Bare. Zoti Bare, mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Si dukeni? Faleminderit, mirë se erdhët të ndani me ne këto momente. Jemi bashkë me kolegen tuaj, zonjën Mimoza Fizi. Me të cilën jeni miq të vjetër, kam përshtypjen, dhe keni shumë gjëra të përbashkëta që nga ato që ju lexova për CV-n tuaj, të paktën për botën e shkencave eksakte apo jo. Ashtu është, e vërtet është. Në fakt, ai fakultet ka nxjerrë njerëz shumë të spikatur dhe ndër ta unë do të veçoj edhe Mozën, po edhe shumë pedagog tanë të cilët realisht kanë luajtur një rol të jashtëzakonshëm për formimin përgjithësi të studentëve dhe që kanë luajtur rol gjithashtu pastaj edhe në formimin e arsimor të shoqërisë shqiptare, meqense aty formohen në lëndët bazike siç është fizika, matematika, kimia dhe biologjia,
të cilat janë shkenca që luajnë rol themelor në formimin e nxënësve, duke filluar nga shkolla fillore. E qartë. Dhe që herëherë themi, bile se kur diskutojmë me kolegë që për shkak të rënjes ndoshta të një lloji cilësia në përgatitjen e tyre, sot pasojat i ndjen të regenerata. E qartë. Mirë, do të flasim edhe për këtë lloj marrëdhënies, le të themi, dhe simbolika që ekziston sot, cilët janë profesionet, le të themi, dhe zonja Vjosa duhet të na ndihmojë në kohën e vet, profesionet më të kërkuara sot. Megjithatë, mos largoni shumë nga kuzhina, afrohemi pak nga tryeza, duke qenë shumë të kontraktuar nga ndryshe nga moza, moza është shumë familjare, unë. Nga megjithatë zgjedhur. Po unë desha të pyesja rastësisht, apo desha të prezentoheshe sot me një recetë tradicionale? Them drejtën, ndoshta është gatimi më kompleks që unë kam bërë dhe e kam bërë vetëm një herë. Po? Dhe kjo ka një histori të vogël, i me shoh që ne jetonim Brazil atëherë, kishte ardhur në Shqipëri përkohësisht për të kthyer prapë atje. Dhe ndërkaq miqtë e mi, kolegët në fakultet, me qënë se ne mblidheshim çdo të premte e quanim happy hour, më thonë, Besnik, do gatuash ti diçka, dhe unë është në halë të madhë. Me gjitha të komunikova me ti me shoqe, i thash, dua ti bëj diçka tipike, qarë ti bëj. Dhe mora pasaj recetën të gjithë, edhe u përpoqja të bëj diçka, sot është hera dytë që... Që ta gatuan. Në fakt, në këtë drejtim falë se... Ndosha u zgjata se duhet fillojmë shpejt nga puna. Absolutisht, kjo ne duan, na pëlqen këto historitë të fillimeve, le të themi, të recetave. Unë kam dhe fatin, kam dhe, si thua, jo fatin në këtë sektor, ka i të rëndësishëm për njeriu që nuk kam shumë përvojë, meqense qoftë nëna ime, qoftë i me shoqë që janë ekselente në fushën e gatimit, dhe mua s'më shfryn rasti që si thua është të përfshijem, ndonë se nga pikpame profesionale kimisët normalisht edhe mund të adoptohen shpejt në... Mund të sugjerosh. Duke ditë dhe kombinimet e ushqimeve të ndryshme. Besoj se kundër të ndodh me zonjën Moza? Unë gatuaj për familjen time. Unë e kuptova që gatua në falë se të ndërpreva nga momenti që më the Vjollca në qatë temperaturë është gjalpi. O pala, është këtu kemi punë sot. Këtu kemi punë sot. Në fakt, unë zgjodha, kur më kërkuat, unë zgjodha një, ndonë se në familjen time unë përdor në fakt kuzhinën shqiptare, tradicionale, se kështu ma do familja ime e vogël, tre vetë jemi, se vajza madhe ka vite që është larguar. Por, sot zgjodha një tartë me mollë, që e kam sjellë nga Franca, sepse dhe unë kemi... Tani, përshof që zoti Besnik Bare ka quar recetën shqiptare në Brazil, ju e keni sjellë nga Franca. Receta me mollë ka të ndryshme, po dhe sot do t'jetë një recetë ndryshme nga to që kemi të punë. Kjo është, si që bënim, edhe unë kam qënë për 5 vite në Francë, kam bërë doktoratën atje, në një ambient shumë ndërkomtar, në fakt, sepse observatori Parisit ishte me shumë frances, po kishte edhe koleg bashkë student që i kam pas kërësish nga Spanja, Portugalia. Një ambient intelektual është, le të tërë. Blidheshim edhe ne, edhe blidheshim minimalisht një herë në javë edhe gatuanim. Unë kam bërë guzhinë shqiptare atje, po këtë, kjo tarta me mollë është shumë e pëlqyeshme. Kru që kur mblidhemi me miqtë, kryesisht në Velipoj, kur shkojmë mblidhemi gjithë shkodranët atje, aty janë tavolinat e mëdhaja 10 deri në 30 vetë, edhe se cili sjell kontributin e vetë, mua ma kanë pëlqyrë tartën me mollë, e tash po ndaj me ju. E qartë, para të nisim të gatuajmë, le të ndjekim pak publicitet i pari për këtë hapësirë dhe rikthehemi shumë shpejt. U kthyem shumë shpejt nga drekë pakollare, do të fillojmë nga puna së bashku me zotin Besnik Bare dhe zonjën Mimoza Afizi. Kemi një forgesë tirane dhe një tartë me mollë. Një ëmbëlsirë edhe një recetë që konsumohet shpesh nga kryeqytetasit, pse jo edhe për tej, apo jo zotin Bare? Në fakt, kur fut gjithë ato ingredientët brënda, i fut masën e durë, gjithë shka shkon mirë. Edhe unë në atë rast, si thash, i gatove në Brazil e pëlqyen. Ndoshta, edhe ushtirën pak për të mos më... Ishte e vështirë, apo këtë e le temi si emur, si recetë? Po, tamam fërges. Tamam fërges. Po, e rëndësishme është jo vetëm ingredientet, po ingredientet të hidhen edhe si pas radhës dhe të respektojt minutajë që duhet të respektojt në përkushtimi. Në këtë drejtë, unë mora në telefon disa herë ti me shoqe, sepse më dilin detaje që...
edhe që më udhëzonte nga Tirana. Okej. Mirë, nisim nga puna sepse nuk kemi dhe shumë kohë ta përfunduar. Ne jemi në dispozicionin tuaj. Mund t'ju ndihmojmë me çfarë të keni. Po patjetër, të dy në të njëjtën kohë duhet të na shpjegoni, po sigurisht hapat kryesorë. Mirë, nisim me zonjën Hafizi, meqense filloi e para për ta shpjeguar. Është e thjeshtë për një tavë kaq. Në diametri ka rëndësi, se mund t'jetë edhe më e ullët kjo tavë. Më duket që kjo është sasi e mjaftueshme mielli. Unë e bëj në fakt që t'ketë shumë moll edhe pak brumë, se është më e përqishme. Këtu ne kemi 200 gram miell. 200 gram miell, ok. Unë nuk ja di masat, po unë e shof me synë. Atëherë, në regull. Atëherë, e hedhim këtë miellin këtu. Në më thënë e filoni me hedhin e mjellit në tasë. Po, duha ta pregatis brumin që të rria i të pushoj pak, në po që në qëroj mollet, i gri. Temperaturën ta ndezim të sobës? Po mirë. Soba duhet e parangrove? Po mirë. Në qa temperaturë? Të 200 gradë. Oke. Atëherë, hodha mjellit. Kërën detajet të rëndësishme, është i do marë gjalpin, këtu është një paket, sa është kjo gjalpë erzeni, po unë e përdor këtë gjalpin erzeni, 250 gjysma. E duhet jetë gjalpi i butë, mu kur më ndodhë që e kam nga frigoriferi e gri këshu në cëpat vogle, sepse do punohet me mjellin, po jo i shkrirë, duhet jetë i butë kaq sa që të shky në temperaturën e dhomës, ose kur del nga frigoriferi e gri në cëpat vogle dhe e përzije pas të. E qartë. Do i hedhe dhe sheqerin, do i përzije, po deshe të vazhdoni. Oke, kjo është procedura, tre hapat i mësua, mjellin, gjalpin dhe sheqerin. Ju zotë i bare me qëfar do filoni? Atëherë fillon me 200 gram mjeli, duhet 200 gram mjeli. Po, e kemi hapur, ta është një ditë. Duhet një pak dhaj, unë preferoj dhaj mirë, qëfëso keni ju. Po, ja ku e keni, masën ju e dini, sa do të përdorni? Kjo është për të skuqur, apo ka vërdisur, si thurës, në fillim qepën, dhe pas taj bashkë, në pas qepës, shtohet e dhe... Të ngrohet vetëm pak. Ska gane, po e shtojnë. Nuk do të nxehet shumë. Në krasi me vajnë fuqje. Dhe pastaj do marim të bëjmë gati edhe specat në mënyrë që t'i grim ato. Një të silë një... Ta them edhe të verdhën e vezës, Niki? Po, pa tjetër. Do me thënë të kjo masa. Pra kemi edhur mjellin, kemi edhur gjalpi, sheqeri. Mjellin, gjalpi, sheqeri. Të shi do marim... Vezën, do e qaj dhe do marrë vetëm të verde në vezës, do jetë se duaj që të më bëhet një masë e punushme. Kam dojnë të nazat, po. Më mirë, po i vemë të që më shtengohemi, po një tik tjetër do e rrët, që da kemë dorën e pasta. Se do e punoj me dorën. Do punojt me dorën, nuk mund ta... Po. Ate e këtë do... Të verë vezë, e bëjë, a mirë, pa bëni, okej. Ja, po të ndimarë, që i falinde. Nuk është në i punë rëndë shumë. Se po mdajt verdhën e vezës. Nosha të duhet përse një qikë ujë, sa të ta... Po, edhe ujë? Më ta bëjë edhe me dy të verdhëve. Ta bëjë me dy? Ta shumë të qepën, nështë ka përnë. Po, edhe ta... është e diskutushme. Ta përzim, pa? Njëherë me dy. Më varët se sa mjellë ke, në varët se të mjellit. Edhe nëse dëshëron mjellë tjetër, për sëri keme. Jo, është mjërtushëm. Keni marrëdhëniet mira me gatimin, me guzhinën, sa shpesh shkoni në guzhinë? Spam bje radha, do më thëmë, edhe... Mund tjetë kjo receta e dytë në gjithjetën tuaj? Bashkë me ato që gatuat në Brazil. Jo, ka gatuar dhe njërë tjetër me petë pjekur atatë. Ne kemi patur dhe një histori... Ma tregunit një histori para emisionit, e zbuloj zënja Vjoca. I me shogje kishtë ardhur në Shqipëri për të marrë ti me më, për të ardhur në Brazil dhe... Bashkë me vajzën, që atëherë ishte 10-11 vjeqe, me nduam t'i bëjmë surprizë. Qa do bëjmë, qa do gatuajmë, se vinim nga një uthimi largët. Dhe me nduam të bëjmë njerë pulla është më e kolajtë, do në pullë me patate, me patate fure. Pastaj, vajza tha, me qënë se e shoqëron të ti më shpesh, do bëjmë dhe byrek me petat pjekur. Po ku dim të bëjmë ne i thash. Edhe e nisëm atë aventurë, në zgjati shumë si ko, por ajo estetikisht nuk doli e bukur si që del, do më thënë, kur gatuani me shoqe, ose ambiset në përgjësi. U bë me shumë këshu harta-harta, me vrima, me... Por në fund fare ajo, kur hajë, nuk... Nuk vjesh një rëtë. Mo, diktuar që dhe nga fakti se ishte...
Ishin prej një kohë të gjatë në udhtim. Ndoshta edhe ajo, megjithatë ne na than fjalë të mira, duket që ishin më shumë inkurajuese. E rëndësishme ishte surpriza, e rëndësishme ishte surpriza dhe mendimi mbi të. Pra, kjo është eksperjenca, le të themi, e dytë. Kaq, këto janë eksperiencat që keni me negativin. Pastaj gjërat vogla, unë po qesë se qëllon që ka rastisur të jem dhe vetëm për një periudhë të shkurtër, vez, bëj makaron, edhe mund të bëjmë, por vetëm që atëherë unë vëre kur mungoni me shoqja ose kur nëna ime nuk është në shtëpi, që fillon dhe ushqimi që bëj unë bëhet i bezdisshëm. Dhe atëherë ja u di vlerën shumë më tepër. Në vlerë negativimit edhe të përkujdesjes. Gjithsesi, gjatëkohës së studimeve tuaja, angazhimeve, eksperiencave që keni patur, çfarë ju ka pëlqyer më shumë nga kuzhina braziliane, rastin konkret ku keni qëndruar dhe më shumë vite? Në Brazil, ndonëse është një vend me një bregdet shumë të madh, edhe në qytetin ku unë jetoja, Rio Grande, që mund të mendohesh që peshku duhet të ishte prioritar, primar në ushqim, në fakt nuk ishte peshku, kishin mishin. Mishi. Dhe ati kanë një gatim shumë special të mishit, shumë të thjesht. Janë disa lokale që quhen churrascari, dhe që kur gatuajnë mishin si pas kësaj tradite, thuhet do të bëjmë churrasco. Dhe atje duket qartë që vërtet mishi është një traditë shumë e hershme dhe njëkohësisht edhe profesionale, do thosha. Sepse kur shkon të kasapi, nuk ndodhë si në Shqipëri që mishin të apresin një kofsh, ose. Aty i ndajnë me pjesët anatomike dhe si pas pjesës, korespondon dhe çmimi. Dhe ata kur vinë dhe të servirin... Me shtrejta cila ishte? Ishte file mignon, i thonin, që ishte pjesë kryesisht e kurrizit, ajo shkonte diku te $5 kilja, kurse kishte pjesë të tjera pastaj shumë më të lira, por kjo ishte edhe përgjithsisht ajo servirësh. Bëhet fjalë për cilat vite me këtë çmim, sepse për vitet diku te 2001-shi. Tani e qartë. Okej, çepa po e duhet të bëjmë gati për t'i hedhur, për të kaluar edhe pak te zonja Afini sepse më duhet të shkëputemi po, se ja ku bë brumi gati. Po. Vetëm desha them diçka që kemi hedhur edhe shumë pak ujë. Nosha deri tashti i hodha kaq ujë. Po. 50 ml. Kështu me dorë, po. Marr pak sa një grosh me dorë dhe ja hedh kështu dhe shifet ajo me sy që të bëhet kjo masa që të ngjeshet. Edhe kështu. Ky quhet në Francë quhet pâte sablée, që po të përkthehet në shqip quhet brumi i rorozuar, se kur të hahet do të jetë shumë shkrifët, është shkrifët. Sa kokra vezodhëm të verdhën? Dy të verdha vezë. Duket nga mielli që është në ngjyrë të verdhë. Ja, kur doli tash këtë brumin do e lëm të pushoj, ndërkohë që unë do qëroj mollët edhe do i gri, dhe pastaj do e shtrojmë në tavë edhe mbaroj. Mollët do vendosen sipër. Do vendosim sipër. Do ta lëm të pushojë ose këtu do vendosim si të duash. Vendosim një pjatë, vendosim me një pjatë. Pra brumi është bërë gati, qartë. Brumi është bërë gati, edhe është një brum që përdoret edhe për ëmbëlsira të tjera. Për çfarë lloj ëmbëlsire? Po, unë përdoret edhe për, se mos, unë përdoret edhe për tarta, është ajo pasta flora. Po. Që vjet me recel, me marmelat, ky brum është shumë i mirë për këtë. Për këtë lloj gatimi, për lloj tarte. Mirë, shkëputemi për publicitetin e radhës dhe edicionin informativ. Ju presim në pjesën tjetër të gatimit së bashku me dy personazhet tanë. Mirë se erdhët dashur miq në Drek Pakollare, në Vila 24, jemi me dy personazhe tan, zonja Mimoza Afizi dhe zotin Besnik Bare, bashkë me recetat e tyre, të cilat tashmë janë në drejt përfundimit, kemi punuar gjatë edicionit informativ, një tartë me mollë ka gatuar zonja Mimoza Afizi, e shihni edhe në menun ton, ndërsa zoti Besnik Bare forges me mish. Janë drejt përfundimit, do t'i shpjegojmë se si ata vepruan, nuk na mjaftonte koha, le të themi që ta realizonim live, duke patur parasysh kohën që duhet të piqet paktën një tartë me mollë. Do ta filloja me ju zonja Afizi sepse është procesi i fundit për ta vendosur në furr tartën. Domethënë si kemi vepruar deri në këtë moment. Ta shpjegoj nga fillimi brumin që gatuam, brumin e pâte sablée që i tham, tash i shtrim në tavë. Edhe ndërkohë unë më qërova 4 mollë edhe i kam prerë në riska. Po, edhe tash i do i shtroj sipër. Do t'i vendosim sipër dhe do i vendos në mënyrë sa më dekorative që të dalë edhe diçka e bukur. Ja, ju mund të vazhdoni, sa bëj unë... Sa të mbushet, okej, tava. Kjo, ju mund të vazhdoni. Zoti Bare,
Përfundoi fërgesa, viza që më mushën shumë saktë këto shëndet. Po, si ka vërdisëm kepën, specat, pastaj shtuam edhe mishin. Ndërkaj kemi shtuar pak krim, me qëse domaten, po e bëm kurt, në formë kurt, për atje kur kam bërë për herë të parë, në faktu nuk riva domate, po mora kurt domate, të gatshme dhe e përdorëm, sigurisht ajo sjellë një qik ka ekspozohet më shumë ujë, sa si e ujë, por ajo dhe luan rol, si thua se për ta zier mishin, për ta bërë të butë. Ndërkajt, ne do shtojmë pak piper dhe pak spec djegës, dhe pastaj të shtojmë edhe gjizën edhe mbaroj. Ato që nuk e preferojnë me spec djegës nuk është e thonë që ta përdorin. Ju e thonë nuk një përshonë? Në fakt, shqiptarët përgjithsisht e preferojnë, ka dhe që nuk e preferojnë. Edhe atje në zonën ku unë banoja, me qënëse Brazili është një vënd një kontinent, si të thua, është ka mozaik, kërkesash, preferencash, gatimesh, etjerë, dhe njerëzit janë gjenë gjithë botën aty, gjenë... Një ju thatë që mishi ishte më i preferuari. Shumë i preferuar. Dhe pjesa veriore e Brazilit e preferon pikante, kurse pjesa jugore më pak pikante. Si do qoftë, unë them që po të shtojmë në njërë moderuar që tjetë të knaqim të dy palët. Kështu që po shtoj pak, një sasi të vogël. Ndërko, kripën e hodhëm. Po, kripën e hodhëm. E hodhëm duke marrë parasysh edhe, duke ditur edhe që sasi kripe përmban... Gjiza. Përmban gjiza. Gjiza përmban sasi normale, nuk është e te kripu, në mënyrë që mos në dalë në fund. Pak e me spet djegës, tjetë dhe e kripur. Po. Në vetëm fërges që nuk do queshe. Ku ta vendosë? Ja, vendosëm mbi këtë, nuk ka problem. Atëhere, shtojmë dhe... Përbërsi, i fundit është gjiza. Gjiza është e fundit. Oke, në regull. Ne përfunduam këtej me mbulimin e tartës. Në fakt, përse një përjerë më shumë motës atërë, në tre molde ishte një oftushme. Nuk ka problem, se kjo molla u shfrytëzohet për një salat frutar, hajshë dhe kështë qërështë. Unë i hedhë normalisht edhe pak sheqerë sipër, kështu që kur të futet në furt, të karamelizohet sheqeri, jo më shumë për sheqerin se sa për karamelizimin, edhe ja u bëhë gati për furt. Në bashkëveprim me mollën, si shpjegohet sheqeri gjatë shkrirjes, gjatë pjekjes me mollën? Molla do zbutet shumë aty, nërko që sheqeri do marri atë, do futet edhe tek mollën, dhe gjyra e kuqe. Po, kaq. Besoj se ka përfunduar tarta, që zonja Fizita vjen nga Franca, po e vendosim në cilën furn të kjo e para, kemi hapur. I kemi ambisave që në grumin e tartës kishim vetëm 200 gram mjell, 2 të verdha veze, 100 gram gjallë, besoj se ishte, po, dhe afërsisht një gotë sheqer. Të gjithë të përbërës ne i hodhëm më njerë në një. Një gotë është gjysë me saj? E, po, ishte një gotë shumë e madhe. Po, një gotë, po. Do më në një, me një gotë normale... Treqere gotë në është? Jo, me një gotë normale është e mjaftushme. Se gota që kisha hedhuron sheqerën, po kurse ishe baras me dy gotë. Ndërkohë me sa shoh fërgesa, do t'i gati, apo do t'a lëm të zije dhe pak? Do të zije dhe pak. Dhe të gjithë përbërësit e i trazua. I trazua, i hodhëm edhe pak sa uj të vakët dhe ishe shumë mirë. Dhe 50 ml, një pijan kafeje. Dhe me thënë duke i hedhuron dhe përzirë, edhe shetë dora dhe i sa brumi të bëhet i burë. E lam, sa që ruam mollët? Ja, se nuk në lën gratë të së qaroj ma visë. Vajulliri në fund fërgesës. Në finale them t'i shtojmë dhe pak... Vajulliri, nuk është problemi se... Kemi vaj solej, vajulliri, nëse do t'i skuqnim veç... Specat mendoj që do kishim përdorur vajnë solej, se nuk përskuqeme vajulliri, ja këtu kemi vajulliri, edhe mund t'i jetë nësat të dëshëronim. Në përfundim, dhe pak zënja vjullat të zjetë, marrë dhe vajnë në fundit... Por, unë, me që s'kam baruar akoma fërgesa, më mbeti mendja, ndoshta si ishte momenti të bëja një pyetje në Alaska, Antarktidë. Në Antarktidë, po. Qëfar ndotje mund ketë? Ju e njësët nga prezentimin, ndoshta që bëm në CV. Për studimin që këtë për juve. Me qënëse kemi botime edhe në lidhur me problematikën e ndotjes në Antarktidë, ka disa vënde që janë të mdha nga si fuqi ekonomike, po njëkosisht edhe pretendimet në fushën e shkencës, si Franca, Shëbaja, Kanadaja, Gjermania, Japonia, por edhe Brazili kanë bazat e tyre shkencore, studimore, që shkojnë në mënyrë sistematike gjatë vitit në periudën e verës atje, dhe vera atje është në shkurt, me qënëse jemi në hemisferën jugore.
dhe ekipe të shkencëtarëve nga universiteti ku unë punoja kishin shkuar dhe kishin marrë mostra gjakut kafshëve të ndryshme. Dhe merren dhe bëjnë studimet. Cili është qëllimi i marrjes këtyre mostrave? Kafshë në tokë apo në ujë? Kafshë në tokë dhe në ujë, domethënë meqense ato ushqehen edhe me njëkohësisht edhe mostra tokë, mostra uji. Qëllimi është njeriu që ndodhet përpara një sfide shumë të madhe sot, lidhur me problematikën e ndotjes për shkak të aktiviteteve shumë të mëdha industriale. Dhe në 100-150 vjetët e fundit, toka është ekspozuar i gjithë globi ndaj emisioneve jashtëzakonisht të mëdha të substancave të ndryshme toksike, të cilat nuk lokalizohen vetëm në pjesën qytetet apo në ato zonat urbane, po për shkak edhe të qarkullimit të ajrit, të rrymave detare, ato fillojnë dhe shpërndahen. Sidoqoftë, Antarktida ende përbën, si thua, një sistem referimi për të krahasuar shkallën e ndotjes të këtyre zonave urbane me atë, në mënyrë që njeriu të shikojë sa është kontributi antropogjenik, thuhet, për shkak të aktiviteteve industriale në ndotjen, dhe si pik referuse shërben këto. Artikujt që normalisht botohen me këto studime quhen baseline, që do thotë janë baza ndaj të cilave i referohen për të gjykuar mbi nivelin dhe shkallën e ndotjes të zonave industriale urbane. Dhe realisht për shkak të qarkullimeve qoftë ajrit, qoftë edhe të rrymave detare, edhe aty impakti i rolit njeriut ka arritur, si thua, ndihen, jo në nivellet si që janë në këto zonë. Grafiku duhet jetë Antarktida këtu, ne duhet jemi këtu. Pa dyshim. Se dhe këmë duhet jetë, normal. Ka një diferencë shumë të madhe, por veçanërisht e kafshët ka të bëj dhe vetë sistemi biologik, ushqimi që merë. Pra, në qofë se kemi një specie në Antarktid dhe e krasojmë një specie që ndodhe diku në zonat më të ngrota, krasimi nuk është shumë një arsyshëm. Edhe pse janë të njëjtat specie, se ushqimi që përdoret këtu me ushqimin që përdoret edhe aty është i ndryshëm. Antarktida është një zonë e rëndësishme dhe studimeve hapsinore, astrofizike, ka laborator të grincave të energjive shumë të larta, nga kozmosi vinë grinca me energji të larta dhe aty ka laborator të cilët i kapin të grinca. Edhe për të kapur këto meteoritet, është një nga që si përfaqja është e bardhë, kapën më mirë dhe janë burime shumë të vlefshme informacioni për historinë lindjes edhe zhvillimit sistemi diellor. Ja, shumë interesant kjo shpjegime që ju bëni, po duke qenë se në një orë leksioni, si studentë e fakultetit të shkencave po të natyrës, po flitet shumë për ndotjen. Po flitet për ndotjen, por zhvilli shpjegimit, ndoshta dhe ne derisa na mësuan veç derisa diku morëm pak informacion, nuk ishim mirë të informuar, kështu që pse jo, është një në fakt që ne përdashim që duke ditur nivelin e ndotjes. Ashtu është dhe unë do thosha që shoqëria shqiptare ka një problem, ka sensibilitete të ulta në lidhje me këtë problematik që po flasim ne këtu. Dhe kjo lidhet pastaj me cilësinë e jetës që bën njeriu, sepse po të vëmëre në Shqipëri ka frekuenca e disa smundjeve që lidhet me cilësinë e ushqimit që ne gatuajmë, me cilësinë e mjedisit ku jeton, të ajrit që thith, të cilësisë ujit, të tokës ku ngrej një shtëpi, përcaktojnë shumë lumturinë e njeriu. Duke u nisur nga këto cilësi, si mund të përcaktohet shkalla për të jetuar shëndetshëm? Dua të di për shqiptarët. Dhe për të ushqyer shëndetshëm. Kështu që na intereson ky lekë. Sigurisht na intereson. Duke u nisur nga këto cilësi që ju përmendët, në çfarë shkalle mund ta kategorizojmë shqiptarin? Shkallën e lumturisë, cilësia, ju thatë, cilësia ajri, cilësia ushqimeve, cilësia lumturia ndotjes, nëse lidhet gjithmonë sociale. Po, ka shumë faktorë, sigurisht. Ka faktor social, që është familja, shoqëria, raportet fisnore, gjithçka që përcakton lumturinë. Lumturia është edhe personale, gjithse cili e përjeton jetën në një mënyrë të caktuar. Por lidhja me planetin është e jashtëzakonshme, sepse është ky planet që na ka dhënë jetën dhe gjithsesi ju në fakt e dini që njerëzit përpiqen të kuptojnë se si lumturia mund të lidhet edhe me hënën edhe me trupat e tjerë qiellor që raporti është shumë i pakindjeshëm, dielli është trupi më
influencus në tokë, por planeti jonë ku jetojmë sigurisht është faktori themelor. Lumturin, unë kisha parasysh këtu faktin tërthorazi, se në pamjet parë dikush mund thotë, ore, çpun ka tokë, çpun ka ajri, ose cilësia ujit e lumturia. Por ajo lidhet bie fjala, në qofë se një njeriu i shfaqet një smundje që është rrjedhoi, e cilësisë ujit që përdor, cilësisë tokës ku jeton dhe cilësisë ajrit që thith, sigurisht ai nuk është i lumtur më, sado shpirtërisht ketë një ose nga pikpamja sociale, kështu që unë do thosha, ne duke rritur sensibilitetet, bëjmë të mundur që të përmirësojmë cilësinë e këtyre sistemeve natyrore, burimeve natyrore, që në mënyrë që ne të na shfaqen sa më pak smundje. Dhe si thua, të dhënat janë relativisht alarmante, qoftë në Shqipëri, po dhe nivel global. Bie fjala, unë lexoja para ca ditësh, në botë bëhet fjalë që numri i njerëzve të prekur nga kanceri të jetë 25 milion. Gjë që është një shifër shumë e madhe, krahasuar me vite përpara. Një nga faktorët ishte ndotja mjedisit. Një nga faktorët është ndotja mjedisit. Dhe ushqimi që ne marrim, kur e marrim në mënyrë pa kontroluar, prandaj dhe shumë struktura shtetërore ka një rëndësi të jashtëzakonshme, pikërisht për parandaluar këtë gjë, edhe për të vlerësuar cilësinë e mjedisit në mënyrë që të informohet publiku dhe publiku në qofë se qeverit janë indiferente, t'i bëj presion qeverive që të marrë masat e duhura për rehabilitimin ati mjedisi ku... Por, si do qofë Shqipëria në përgjësi për shkak edhe të zvoglimit aktiviteteve industriale, veçanërisht në zonat e vogla urbane, ka një cilësi mjedisi shumë të mirë. Në zonat e mëdha urbane, kontribusit kryesor të ndotësve janë makinat. Makinat janë, si thua, fabrika shumë të vogla, por imagjino me një tub të vogël që ka, që shkakon makina, një fabrikë shumë e vogël, ne kemi me qindra mira, ne kemi gati 200, 300.000, 400.000 makina në Shqipëri. Po ti bashkojmë bashkë, bëhet një oxhak shumë i madh. Çdo person pjesë kësaj që thot Besniku është që lidhet edhe me ushqimin ton, është e vërtetë në fakt zonat urbanizuara shumë me mjediset më të vogla, është edhe ky raport i fshat-qytet. Dhe origjina e ushqimit, domethënë ushqimi bio që ne i themi. Për shembull, unë bëj diferencën midis Shkodrës dhe Tiranës. Në Shkodër gjen akoma burim ushqimi tamam tradicionalisht i dikurshëm, domethënë domate, speci, i freskët edhe me aromën e vërtetë dhe ka një diferencë jashtëzakonshme ushqimi. Madje ne ngaherë qeshim edhe te veza, kur marrim veza e fshatit, dallohet edhe veza gjyfshatari nga veza një fshatari tjetër. Dhe ka disa ëmbëlsira, aty në Velipoj, kur mlidhen gjitha mvisat edhe është pushimi i javës, është një lloj ëmbëlsire që Shkodra gatun, është turke në fakt Haxhimakullja, nuk e di, ëh, po, ka vetëm Shkodra, dhe ajo nuk bëhet dot, nuk gatuhet dot me vezët e qytetit, jo, po spatë vezë fshati. Dhe është shumë ndjeshëm, jo, për shkak të cilësisë. Ka standard anvisja apo vërtet nuk bëhet? Jo, nuk bëhet, nuk del, nuk del. Imagjinoni çfarë impakti, ne nuk e dimë se çfarë. Ka një lloj produkti ushqimor. Është vërtet, është vërtet. Mirë, si dy pedagog të nderuar që keni kaq vite që keni këtë lloj marrëdhënie me studentët të shkencave të natyrës. Mendoni se studentët e këtij fakulteti vinë me po aq pasion për të dëgjuar leksionet të fizikës? Ka interes fizika për studentët e sotëm? Masivisht jo, si më përpara. Më përpara, domthonë brezi i Besnikut dhe imi ka qenë, besoj se ka qenë maksimumi në historinë e fakultetit ton, dhe pastaj erdhën vitet 90 dhe edhe cilësia e fakultetit shkencave të natyrës filloi të degradonte. Por unë si pedagoge dhe Besniku që e ndjekim vit mas viti, gjithmonë kemi 1, 2 ose 3 studenta që janë me të vërtet ekselent, që e duan shumë shkencën, dhe pjesa tjetër është shumë, ka një diferencë jashtëzakonisht të madhe. Për inerci ndoshta, ka një, për të marrë diplomë, jo, janë të rinj të pasionuar, pjesa tjetër, është pjesë e gjithë historisë së shkollës, shkencat e natyrës i kanë pasur të vështira nga mënyra e trajtimit që në shkollën 9-vjeçare, sidomos në shkollën e mesme, dhe mënyra e trajtimit i ka bërë që ata të krijojnë distancën në shkencën. Unë e shoh te vajza ime që e ka maturante e vogla, ajo nuk është e fushës shkencave dhe unë e quaj që faktori kryesor është janë tekstet, programet, të cilat brez mas brezi kanë degraduar në një mënyrë të tillë, sikur janë bërë me qëllim për t'jaftohur nxënësit shkencën ta mësuar. Është unë e vërej shumë nga afër tashti, kështu që nuk i fajsoj rinin që vjen në universitet,
por ne si pedagog na ngro shumë pjesa ata pak student të cilët janë me të vërtet shumë cilësore dhe ne jemi shumë lidhur shpirtërisht me ta edhe punojmë shumë që t'i japim akses. Edhe unë kam shpresë që disa prej tyre mund të bëhen edhe zërat e arshëm të dëgjuar të fizikës si çka ka pas edhe nga brezi jon në fakt. E qartë. Tu ka dhe një element tjetër do thosha që lidhet edhe me korelacionin ndërmjet shkollës edhe tregut punës. Sa tregu i punës i absorbon të njerëz. Dhe sot prindrit veçanërisht janë prirur që t'i çojnë fëmijët e tyre për jurist, për mjekësi, për ekonomi në një kohë që ka inflacion. Këtu duhet ndërhyjnë politikat e shtetit në mënyrë që të bëjnë një lloj rregullimi dhe të rregullojnë edhe tregun e punës. Sigurisht në bashkëpunim edhe me sektorin privat në mënyrë që ky treg pune t'i absorbojë dhe nëse i absorbon tregu i punës, gjejnë vende pune. Sigurisht dhe njerëzit kualitativ do jenë të interesuar që të shkojnë në shkollat respektive në mënyrë që realisht ne të kemi fizikant shumë të mirë, që dalim mësues shumë të mirë, kimist shumë të mirë, biolog shumë të mirë, informaticion shumë të mirë, sepse si që tham dhe në fillim të këtij emisioni përbëjnë bazën formuese të një shoqërie nga pikpamja edukimit akademik të paktën. Edhe për të dalë aty tek standardet më pas. Ndoshta tregu privat e bëri këtë që thoni ju, këtë disnivel për arsye se në kohën tonë ishin statistika, kaq dolën, kaq dalin në pension, kaq kontingjent do të hyj për studiuar. Mendoj ju? Është. Ne e kemi këtë sens në fakt. Unë në degën e fizikës për shembull tradicionalisht u bën 10, 15, 20 vjet që në vitin e parë futën 100 studentë dhe ne nuk diplomojmë pas vitit 3 kur më tepër se sa 30 prej tyre. Dhe është bërë si detyrë departamentit që ne duhet të nxjerrim 30 fizikan që do të jenë ose mësues ose fizikan. Po imagjinoni nëse do kishim kontingjent më të mirë, do kishim nxjerrë mësues më të mirë. Kurse tash jemi të detyruar ta ulim edhe nivelin se nuk mund të diplomojmë vetëm 3-4 vjet. Do detyrohemi që ulim nivelin. Nëse bëjmë atë që thot Besniku, pra të kemi prurje më të mira, do të kemi mësues shumë të mirë dhe njerëz me perspektivë. Jo jurist që do bëhen kamarier, po fizikan që do bëhen mësues atë që do jenë në shërbim të një diçka e shumë edhe investimi të jetë i vlefshëm, investimi i jetës së tyre. Ka erdhur momenti ndoshta për të serviruar, u shpërndan të dy në destinacionet përkatëse të gatimit. Ti edhe pak vajulliri unë. Do të jeti në Tigan apo në Katë pjatë, të dëshironi. Ne dëshirojmë që të na servirni tash mos e ka përfunduar. Ne tregojmë edhe ambasadorin e Latinë. Fare, se mund të fikim. Po e fikim fare, ka përfunduar zirja. Unë bëjë edhe pak këshu. Po, është ajo luga tjetër për ta serviru këtu në tryezën tonë. Tartat, dhe në farë nivelli ishte? Ta po ecën. Po ecën. Besë se do këtë një kohë për ta serviru një... Nuk e di, shofë. Jo, ne do ta nxjerrim deri në masën që do bëhet, basi unë thash që ta kishim shtruar dhe jo thoshim ambisave gojarisht. Por ju thatë ta bëjmë direkt, mirë është ta bëshim direkt, por sigurisht ambisa të tregonim atë fazë mas fazë. Nuk ka problem, se gjitha recetat ato i din ku i gjenjë tashmë. Po ambisës në gjimin maskullore, si i thurë. Ambisit, shkoqyshëm. Po, imagino, as emri nuk është gjetur, nga që nuk gatua gjinia maskullore, as emër personifikues nuk ka. Ju më thatë që në Brazil, kryesisht gatuanin meshkujt dhe gratë mblidheshin për të bërë muhabet, për të pritur gatimet që bonin bashkëshorët. Kur shkonim në familje, ne, do më thëmë, brazilianët janë shumë social dhe janë shumë miqësor. Dhe edhe pas një kohë shumë të shkurt e ndjem vetën, sikur je integruar, sikur njeh prej vitesh. Dhe në fund të çdo jave kishim ftesa për të shkuar në një, dy familje. Dhe kur shkonim atje, vini më re që burrat, edhe unë përpiqesha, po burrat ishin që servirnin, pregatitnin mishin, gratë uleshin, pinin kafe, bënin muhabet, dhe pastaj ishte shumë informale, gjithë qka, do me thë. Besoj se kjo... Në fundë të në ngrinin meshkujt. Po, besoj se kjo... Po, të gjitha, të gjitha. Besoj se kjo nuk ishte për patriarkalizëm, se mund të ndodhi edhe këne. Në zonat të thella, që kafen të japin me shkujt, burat... Jo, zënja Blos, nuk besoj. Besoj se brejnë një vit, është i 30 vjeçarë të tanë, besoj.
Ja, të rinjt, ju do na tregoni. Po tjetër do të rregojmë. Vjeçarët tan kanë përshtypjen që janë mjaft simetrik në familje. Asnjë lloj ndryshimi, besoj, mendoj unë, mund të jenë shumë të rrallë, po jo që të jetë një shoqëri e tërë, sepse influencohet dhe ndikohet nga baballarët e tyre, nga mënyra se si kanë jetuar. Ndoshta një brez tjetër, mendoj unë, nuk e di. Jo, brez i ri, se unë shoh kam djalin, është 14 vjeç edhe ka dëshirë shumë që të mësoj kuzhinë, se thotë unë do i gatuaj nusës. Ky është djali i dartmes. Që gjenerata e re ka një lloj tjetër. Megjithatë kjo nuk është tipike për gjithë, varet nga familja. Megjithatë është kjo tjetra që gjenerata e re influencohet më shumë ose drejtohet më shumë drejt ushqimeve të gatshme, jo për t'i gatuar në një familje ku gatuhen të gjithë, ku gatuhen të gjyshja apo nëna dhe bëheshin pjesë e të tërës. Kjo është tendencë globale, tendencave të ushqimeve jashtë, apo jo? Dhe weekendet mund t'jenë që mblidhen edhe gatuajnë bashkarisht miqt me njëri tjetrin. Besoj se kështu do shkojë edhe Shqipëria. Jo, është... Kjo varet nga tradita familjes, në fakt. Për shembull, unë në familjen e Vjerrit dhe Vjerrës të dy janë gatuajnë shumë mirë. Edhe kur ka situash ngjarje që mblidhemi shumë, edhe Vjerri luan një rol shumë cilësor në ato që përgatit. Kështu që varet. Ok, 10-13 minuta është momenti që ndoshta të servirim diçka, kemi gatuar. Gjatë këtyre momenteve në drek pakullare, do na e servir një pjatë në zoti Barë. Unë nuk jam shumë cilësor në kështu nga pikpamja estetike, me gjitha të potentat. Nuk ka problem, mjafton, ajo dukes që ta hasyri, zonja Vjoca do ta vlerësoj në fund, por mendoj se ka zjerë, i lam shumë kohë. Diçka në mes për të bërë një porcion. Do ta servirim dhe tartën, vetëm për ta parë se në çfarë faze është, do ta vendosni më lart. Edhe më qartë. Jo. Mos e degi më arrim këtu. Ta shohim me kjo me çfarë mund të shoqërohet zoti Bare, ky gatim. Me unë di që të paktën me një gotë raki do shkon të shoh. Po, do më thonë me një gotë raki, po edhe verë. Do më thonë, atje në fakt Spara përdonin pije shumë të fortë që të shoqërojnë ushqimin. Okay. Ata kishin një pije të njashme që ishte distilat, do me thënë nuk ishte i prodhuar nga rushi, po nga sheqeri, pra si pasojë fermentimit, prodhojt që është njashme pak a shumë me një sasi jo me vodkë, me vodkë, në tip vodkë. Me një sasi alkoli më të vogël. Dhe si aperitiv përdorit në fillim, quhet kajpirinja, i hedhin limon jeshil, i hedhin këtë pijen, njëkohësisht pastaj shtojnë 50% ujë, pra e hollojnë dhe për të krijuar dhe një lloj komunikimi dhe kështu intimiteti, e përgatisin në një ose dy gota dhe e kalojnë dorë në dorë. Dhe edhe gratë, edhe burrat, pra edhe të gjithë e njëta gotë, domethënë e provon edhe është ishte e zakonshme. Pastaj më mbrapa është vera ajo që dominon tryezën edhe birra. Edhe birra. Okej. Okay. Mirë, edhe pak ndoshta do ta mbushim zoti Bare. Më duket sikur është pak në pjatë apo jo? Zonja si mendoni? Se është pjata e madhe për të dukur më bukur ende. Se ke vënë re sot në restorant e vjen një pjatë pak më e madhe dhe me një gjë shumë të vogël. Edhe u përpoqja të imitoj restorantet. Në Brazil masë kjo është pjatë normale, por në Francë do ishin të merruar francezës. Nëse do shihni këtë është shumë racioni. Po ne jemi në Shqipëri. Ne jemi në Shqipëri. Zonja Fizi, ju keni gjetur një frazë ose një lloj ideologjie për sa i takon jetës franceze, formimit francez, shoqërisë franceze që identifikoni? Frazë si mund ta përkufizoni le të themi shoqërinë? Mënyrën e të jetuarit franceze. Eleganca, ndoshta? Eleganca, eleganca. Do ta provoni zonja Vjoca? Do vendosim nota sot? Është një soj si të më thuash. Ti pedagog, nuk mund të vendosim. Një soj si të më thuash në këtë moment, do përvlohesh zonja? Po, është. Patjetër, ja ta nxjerrim edhe atë tartën. Kemi edhe një tartë. Në sekundën e fundit do nxjerrim. Për të bërë ato hyllet e zonjës. Okej. Minuta. Diku 5 minuta kemi. Ta lëmë edhe ne lëmë edhe pa. Patjetër, gulmojmë kështu nga syri që duket shkëlqyshëm, a? Kjo dora është karakteristike, sa provohet diçka. Ka tamam krip, aty unë... Jo, shumë mirë me kripën, shumë mirë me atë pjesën e thartë.
për mua është kryqëzimi. Nuk do kishim bërë ato brazilianët për të ftuar edhe një herë t'ja gatoje. Dhe pak pikante me ato specin djegësh që është karakteristike e fërgesave. Shumë, shumë e shishme, shumë e mirë, t'lumë shinduar. Se t'i pare, vazhdoni të gatoni, sepse duke që është një eksperiencë që ka nisur ndoshta herët, nuk është vazhduar, po do ishte kënaqësi të gatuanit. Edhe për ju, besoj. Është në fakt, sepse shpeshherë unë do thosha gatimi, veçanërisht kur gatuan rallë, kur nuk e ke detyrim familjes, siç janë ambicet që nga një herë u shkakton dhe një lloj, domethënë dhimbje koke për shkak se diçka e përditshme, për ne burrat që gatuajmë rallë, është edhe një hobi, është edhe një çlodhje. Është çlodhje, është e vërtet. Fitet shumë gatimi të çlodh, të fal një lloj kënaqësie tjetër, pas një lodhje të gjatë, qoftë në jetën politike, qoftë në jetën profesionale, ke dhënë shumë orë mësimi, vjen në shtëpi dhe gjen një lloj kënaqësie. Është e vërtet, por duhet që njerëzit të ta pëlqejnë. Duhet gatuash për dikën, në fakt. Unë nuk e imagjinoj se si mund gatuhet vetëm për vete. Këtë nuk e... Kur jemi vetë, i bjem shumë shkurt. Nuk gatuhet për vete, dhe duhet edhe që ata që do t'a shijojnë me të vërtet ta duan atë që po bën. Prandaj do, më fal, se për fjalë do s'do në atë moment që shijojnë lemosish e krehur, lemosish e zbukuruar jeni në qendër të vëmendjes. Po, edhe kjo duhet të jetë rëndësishme. Zonja Fizi, ju çfarë gatuani më shpesh? Cila është pjata juaj e preferuar edhe e familjes tuaj që gatuani më shpesh? Un jam shumë e organizuar në familje kur gatuaj, sepse mendoj që po kontriboj për shëndetin e familjes. Dhe më thënë jam shumë e planifikuar. Guzhina shqiptare, sepse kështu e duan dy pjesëtarë të tjerë. Kryesisht shkodrane? Dhe vajza. Jo, guzhinë tradicionale shqiptare me zarzavate. Po, mundohem normalisht të kemë dy ditë një javë tjetë mishë. Një ditë një javë tjetë mishë pule, një ditë një javë tjetë peshku, edhe sa mbeten se weekendin nuk e quajmë, se gjithmonë jemi jashtë, mbetet një ose dy ditë që t'jenë pa, t'jenë vetëm zarzavate. Edhe kështu varion. E qartë. Ndoshta edhe përsëritem javë mas javë ato gjë. Një javë shëndetshme, por përderisa ata zoti Barre thatë që këtë pjatë e keni bërë sot për herë të dytë, ëh? Për herë të dytë. Atëherë, mund ta bëni vazhdimisht se e keni bërë të shkëlqyer, ëh? Mos keni frikë ta gatuash herë tjetër. Dhe kam përshtypjen. Dhe këtu e bërët pa bërë asnjë telefonat zonjës, ëh? Edhe në fakt. Ata ishin më përpara, çka ndodhi me telefonin. Në fakt nuk pata mundësi sepse kemi patur edhe djalin pa qef, edhe nuk pata, do me thënë, harova fare që për ta ripyetur, po gjithmonë kur i fut gjërat këtu brënda i përzien mirë, shton kripën e dur, unë do thosha që ajo del. Është rrethë, të vishë thjesht, si rrethë, nuk kanë shumë nevoj për të përgatitur. Edhe tarta është po thuaj se gati, ne besoj se do ta lëmë disa minuta. Po, pa tjetër, edhe një qeresak ka filluar që të marrë ngjyrë. Por efekt ekrani duket që nga aroma në fakt, nga sheqeri dhe molla. Po në bëni shumë reklamë, do hapim një restorant. Po, unë këtë do e bëj një herë, mësova. Okej, fërgesën, ju e mësua tartën e patët më dhjem besoj brumi. Po, do e marrë recetën me kujdes. Do më gjithëm i nështë ta një herë një grupë mishë edhe ta bëjmë. Po, okej, dhe do kujtoni edhe këtë ditë në drekë pakolare se si keni gatuar. Ju falenderoj shumë që erdhët dhe që ndatë këto momente me ne, për të mbyllim pak, është momentin ndoshta që e këshit vëmë për Për të mbaruar. Për të mbaruar, po do dhe i qik për të mbaruar. Se ishim logaritur që ta vendosim pak më herët, ha? Po pa tjetër, ta vendosim pak më herët dhe ajo do sa minuta gjisej në total do për të bërë? Po, 20 minuta duhet i doj. 40 minuta. 35-40, të mbaret nga forca e temperaturës së sotës. Shko, para se të ndajemi, sepse mu e arova si pyetje para se të nisim të servirnim këto. Kur flisnit për punën e pedagogut, marrëdhënien që kanë me studentët dhe shumë profesionistë të tjera që janë dhe që ekzistojnë, ju përmendët jurist apo ju zonja Fizi, dikur ka qenë një profesion simbol? Të paktën ka patur një lloj autoriteti qoftë profesioni i mësuesit të paktën edhe doktorët mos gaboj, profesioni i doktorit. Sot ka një profesion që është simbol, le të themi që ka një lloj autoriteti dhe që vlerësohet, le të themi, si dikur? Mendimi im është që një nga problemet kryesore të shoqërisë shqiptare është deformimi i standardeve ose prishja e standardeve. Dhe sot e ke vështirë që të djesh një komunitet ku e gjithë shoqëria t'i referohet, sepse t'i shpesh brënda t'i komuniteti gjen edhe njerës cilësor, po edhe njerës që realisht nuk e meritojnë t'i jenë pjesë. Dhe një nga sfidat që kemi ne si shoqëri është pikërisht vendosja e standarteve, që të kryojmë komunitete njerësisht të respektuar
pavarësisht nga fusha, se për mua të respektuar janë mësuesit, qoftë mësues fizike, që nëse ka të bëjë me procesin e edukimit. Dikur, kur shoqëria shqiptare ishte pak më primitive, të respektuar ishin dhe shërbyesit fetar. Kurse sot ka shumë profesione të cilat realisht nëse ne do të jemi kualitativ, selektiv në përzgjedhjen e atyre që realisht e meritojnë për të luajtur atë rol të rëndësishëm në shoqëri brenda komunitetit ku punon, ne do i bëjmë të respektuar shumë profesione, qoftë juristin, qoftë mjekun, qoftë fizikantin, qoftë kimistin, e kështu me radhë. Pra sot ka shumë specialitet. Në hierarkia vlerave, jam e mendimit me Besnikun, hierarkia vlerave të jetë brenda çdo profesioni. Megjithse u bën në 20 e ca vite që shteti ka humbur vëmendjen e mësuesit, ne akoma kemi mësues shumë të mirë, edhe unë jam e mendimit që familjet shqiptare, shumica familjeve shqiptare e respektojnë mësuesin, edhe roli i mësuesit është shumë i rëndësishëm, pavarësisht se ka pjesë ekstreme të shoqërisë që ndoshta nuk e respektojnë si profesion. Kështu që pa, janë... Pa, ka të njëtin autoritet të pak të më përbal nëzëmësit mësuesi? Ka mësus që janë kohen shumë në varsi nga zonët. Nga sielit edhe nga... Por unë, ne në universitet, për shemë kemi raporte shumë të mira me studentët, janë shumë të respektushëm, unë i vlerësoj. Nga pikpamja edukative, ne me të vërtet do të kemi mësus shumë të mirë me ata student. Po ka edhe zonët të vështira, ka mësus që janë kohen... Nuk e di sa kryesisht në zonat urbane kanë përshtypje edhe në zonat kur studentët urbane. Me nxënësit janë le të themi në një tjetër botë ndoshta, janë të dhënë më shumë pas edhe pas teknologjisë, ose sepse tashmë edhe kjo ndikon le të themi në marrëdhënie. Ashtu është, ndoshta ky është bërë një shqetësim, është bërë një shqetësim i madh, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën, lidhur me një lloj indiferentizmi nga pikpamja sociale që kanë të rinjë sot, në basi janë në basë kompjuter, në basë telefonve, gjë që duhet gjetur një mënyrë për t'i harmonizuar dhe angazhimet tjera. E qartë. Mirë, ne e përfundojmë tashmë drek pakollare, zonja Vjollca për tartën nuk e provuam sepse nuk është bërë, po që mund t'i nxjerrim barazim. E mendoj zonja Vjollca, mirë morë. Sigurisht ne thamë që tani këto janë pedagogë dhe vetëm juve nuk mund të vendosim dot një notë. Jo, ka problem, në notën këtu nuk ja vëmë si pedagog. Zonja Vjollca, kishte notën e lirë më duket, na bëri mua, se s'kam dyshim që Moza jo. E kam dyshim. Mënyra e ndërtimit, nga struktura se si u ndërtuan, unë këto e parfytyroj se sa e shishme do t'jetë. Okej. Ata e përfiturojmë, këto e provuam. Ata e provova, kështu që janë brenda në barazim. Nuk e kam notën e lirë, jo. Unë pranoj vend dytë. Ju falenderoj edhe një herë që erdhët në drek pakollare. Kemi përfunduar të nderuar teleshikues me të ftuarit tan, me hapësirën tonë dedikuar drek pakollare. Pra sa të ndajemi, linjën i kalojmë kolegëve të informacionit. Mirupafshim. Faleminderit.